Shikues të alert, mirëmbrëma, përshëndetje nga ekrani i News 24. Në temën e sotme, pra që kemi përgatitur për këtë mërkur, do të flasim për dy çështje. Çështja e parë dhe ndoshta më e rëndësishme është që shqiptarët po përballen në këto ditë me situatën e pandemisë së koronavirusit, por përveç kësaj po përballen edhe me një rrezik tjetër. Bëhet fjalë për mashtrimin masiv të tyre, e them masiv dhe jo pa qëllim, kryesisht me atë në raport me masa që ata po marrin për të mbrojtur pra nga ky virus. Kryesisht me ato duke i referuar këshillave të ekspertëve, kryesisht në lidhje me dezinfektuesit apo dezinfektimet masive që do të kryhen. Kurse në pjesë dytë do të flasim për një çështje që u duket sikur e harruam. Bëhet fjalë për një grup shqiptarësh, meqense është rikthyer në vëmendje çështja e mundësisë për të ardhur pra shqiptarëve atyre që marrin përsipër pagesën e vetë karantinimit. Pra, qeveria ka vënë në dispozicion avion nga linjat ndryshme, bëhet fjalë për 35 shqiptarë, të cilët para afro 2 javash, diku 12 ditë, mbeten për 4 ditë të bllokuar në Kapshticë. Më pas, me financimin e Këshillit të Koordinues të Diasporës Shqiptare, ata u karantinuan në një hotel në Korçë, por sot nuk e dim çfarë ndodh me ta dhe ne do diskutojmë po me këta njerëz, me disa prej tyre në pjesën e dytë të emisionit. Por në raport me pjesën e parë, ne do ndjekim një material dhe kthehemi pas pak për diskutime. Teksa koronavirusi preku vendin ton, Instituti i Shëndetit Publik dha udhëzime për qytetarët se si ata mund të mbrojshin nga infektimi me COVID-19. Ndër masat mbrojtëse në luftën ndaj tij është larja e duarve, dezinfektimi dhe mbajtja e maskës. Në kushtet kur qytetarët u dyndën që të pajiseshin me dezinfektant, farmacit madje dhe supermarketet, na ofrojnë një gamë të gjerë të tyre, të cilat në përbërje kanë përqindje të ndryshme alkooli. Alkooli mbi 60% ka vetita zgjesoj baktere që shkaktojnë sëmundje, përkatësisht patogjenet, duke i zbërthyer proteinat, përgjysmuar qelizën dhe duke çrregulluar metabolizmin. Por ajo që përbën shqetësim është abuzimi i kompanive të prodhuesve të dezinfektantëve, të cilët mashtrojnë qytetarët me përqindjen e alkoolit në dezinfektant dhe në disa raste edhe me mungesën e tij. Ne dërguam për analizë 4 mostra të dezinfektantëve xhel dhe të lëngshëm, të firmave të ndryshme të përzgjedhur në mënyrë rastësore për të vlerësuar parametrat e cilësisë. Pas analizës së kryer u vure që 2 prej mostrave të dezinfektantëve ishin brenda normave mbi 60%, ndërsa një rast ishte nën nivelin 60%, ndërsa në një dezinfektant në formë xheli shohim që nuk ka përmbajtje alkooli. Duket se gjithë struktura e shëndetit publik është e fokusuar te akti normativ i qeverisë në lidhje me situatën nga COVID-19, duke harruar disa detaje që rrezikojnë shëndetin e publikut, siç janë dezinfektantët. Problem tjetër është se në kohën kur të gjitha marketet po dezinfektohen, nuk dihen saktësisht se e cilat kompani e kryen këtë dezinfektim, a janë të licencuara, a kanë medikamente që janë të aprovuara në listën e Ministrisë së Shëndetësisë, pasi janë në kontakt të drejt për drejt me ushqimin. Pra si që sqarua pak a shumë edhe në insert, ne morëm një iniciativë nga indicio të ndryshme, por edhe nga dyshimet tona në lidhje me dezinfektantet e duarve. Në fakt, ne dërguam në një laborator, e them të akredituar, rreth 10 mostra dezinfektues që gjenden masivisht në markete dhe farmaci. Mbas situatës parë kur nuk kishte asgjë, pra mbaruan ato që ishin gjende sepse askush nuk kishte menduar të merrte furnizime të tilla, marketet dhe farmacit të boshatesen. Dhe me njëherë pas kësaj, pak ditë filloi një breshëri, një lum furnizimi me detergjent. Por a janë këta detergjent vërtet të duhurit? Nga biseda që kam pasur me specialist këto ditë, me specialist të shëndetit sigurisht dhe sipas këshillave tyre, një detergjent, pra një dezinfektues, duar, duhet përmbaj minimumi 65% alkool, që të jetë vërtet dezinfektues në lidhje me virusin COVID-2019. Dhe ne nga rreth 10 mostra që quam në laborator, e theksoj kemi quar vetëm për analizën, pra për përqindjen e alkoolit, jo për përbërës tjerë. Dhe nga këto përgjigjet, pra nga mostra që kemi marrë, atër do më ndihmoj edhe regjia, në lidhje me mostrën numër 1, pra që kemi quar, materialin numër 1, është pikërisht ky që shihni në pamje, përgjigja e analizës është 62.22% përmbajtje alkooli, afërsisht 63-shit, pra që është norma e duhur, pra 63 sipër për të pasur
një efektshmëri në raport me dezinfektimin. Mostra numër 2 është kjo që shihni në foto dhe përgjigja e analizës së laboratorit është 77.26%. Do ndalem një moment në fund të kësaj të kjo kompani, të cilin vërtet nuk e njoh. Analiza e tretë është produkti pikërisht ky që shikoni në foto dhe nga sa kemi parë, në fakt sepse ne kemi ruajtur edhe kuponat tatimor për të gjitha blerjet dhe vendet pra ku janë blerë, ka 0% alkohol. Pra një mashtrim i hapur për konsumatorin dhe mbi gjitha jo vetëm për efektin e vlerës së këtij produkti, por në raport me qëllimin për cilin ne e blejmë, pra për të na dezinfektuar, për të na larguar sadopak virusin COVID-2019, në falin qoftë se mund të kontaminohemi. Dhe analiza e tretë, e fundit, në falin e katërta, është kjo që shikoni në foto, se cila prej tyre ka numrin e cili është marrë në dorëzim nga laboratori në fjalë, është 57.25%, pra edhe kjo në normen e lejuar. Dua të theksoj vetëm një diçka, kemi çuar rreth 10 mostra, jo vetëm 4, por laboratori nuk i ka pranuar gjitha për arsye se sigurisht ndoshta edhe nga padia jon apo mungesa e informacionit, kishim çuar mostra të vogla dhe për të pasur një rezultat të saktë ata duhet të kishin të mëdha, pra një sasi pak më të madhe dhe për arsye kohën nuk mund të çonim tjera, por ju sigurojmë që do ta ndjekim këtë temë. Dua të kthejmë vetëm një moment tek kompania që ka një produkt të cilin ju e pat në foto, mund ta ndihmoj regjia, 77.26%. Unë në fakt nuk e di kush është kjo kompani, sinqerisht, dhe nuk kam asinjoje, por kushdo të ishte, unë do ta falenderoja si konsumator. Do ta falenderoja sepse nëse shkoj dhe paguaj për një produkt, unë e dua për atë qëllim, pra që të më dezinfektoj duart. Dhe mbi 63% dezinfekton, në rastin konkret është 77.26%. Për të mos folur më pas që shumica e dezinfektantëve vrehen lehtë në çdo treg, pra në çdo market apo farmaci, shumica e tyre janë pa etiket në gjuhën shqipe. As për përqindjen e alkoolit disa, as për përmbajtësit e tjerë. Pra kemi një mashtrim, një abuzim vërtet të frikshëm me konsumatorin që në gjykimin tim duhet dënuar, sepse çmimet i kanë vendosur vetë sa dhe si kanë dashur, minimalisht na ofrojnë një produkt që na shërben për atë qëllim pra për cilin e blejmë. Dhe për të diskutuar në raport me këtë mashtrimin pra të konsumatorit, abuzimin me të, unë kam në Skype sonte zonjën Ersida Teliti, është drejtoresh ekzekutive e Qendrës Konsumatorit Shqiptar. Ersida, mirë se erdhët në Alert. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Ndryshe nga hera tjetër, ju në shtëpi, unë në studio. Po. Shpresojmë që të kaloj sa më shpejt kjo situatë. Edhe unë e uroj. Doja ta nisja shkurtimisht me ju për disa shqetësime që do ndajmë bashkë normalisht në raport me mashtrimin e konsumatorit. Ju ndoshta e ndoqët insertin dhe hyrjen që bëm për këtë problem. Po, patjetër. Doja një koment nga ju s'pare. Në fakt, ju e përmendët pak që në këto ditë të gjitha institucionet shtetërore janë drejtuar të gjithë drejt situatës së pacientëve, numrit të infektimeve apo dhe shqetësimeve të tjera që lidhen me Covid. Dhe deri diku mbrojtja e konsumatorit ka mbetur pas dore, le të themi. Pavarësisht se të gjitha këto komponent, ashtu sikur se ju e përmendët, mbetja e personave, pasagjerëve të ndryshëm nëpër kufi apo nëpër pika doganore, çështjet e sigurisë ushqimore, çështjet e sigurisë që lidhen me pikërisht metodë disinfektues, apo dhe elemente të tjerë që lidhen me të drejtat e pacientëve janë brenda kontekstit të mbrojtjes së konsumatorëve. Kështu që besoj që emisioni juaj është me shumë vlerë në këto momente, ku të gjithë institucionet janë përqendruar në këtë drejtim, duke lënë bazdore të gjithë individët e tjerë që në vetvete janë të tërë konsumatorë, përfshirë edhe ata që ndërna qeverisin. Atër që pyes direkt, si e gjykoni këtë, do më thënë, më saktë si e vlerësoni jo analizat, por rezultatin e tyre? Pra, apo mashtrohemi ne si konsumatorë dhe mbi gjitha, apo rrezikohemi, sepse ne vërtet e blejmë një produkt dhe nuk e dim që ai nuk na dezinfekton? Në fakt, ndërhyrja juaj dhe bërja analizave është shumë e saktë. Fakti që ju keni bërë në një laborator të akredituar për këtë çështje dhe përmendët dhe ju falenderoj për për misionin që ju keni për informimin e konsumatorëve që bërë një laborator të akredituar për çështjen, duke specifikuar vetëm për çështjen dhe përmbajtjen e alkoolit, është plotësisht e saktë. Në ditët e sotme, në fakt, çështja e dezinfektantëve është shtruar disa herë, por përgjithsisht është shtruar për çështjen e rritjes së çmimeve drejt standardeve normale.
Për sa i përket mashtrimit që është bërë konsumatorëve, mund të them se pranë qendrës sonë ka ardhur një ankesë ku një konsumator pretendonte që ajo e cila e kishte blerë si disinfektant ishte në fakt raki e holluar. Po, në fakt regjia mund ta ndihmoj me fotot sepse janë 2 foto që ju na i keni dërguar të këtij produkti. Po, pa përmendur marketing, kjo është realizuar dhe blerja është bërë në Durrës dhe konsumatori ankoi për këtë gjë. Ne në fakt nuk kemi mundur të kemi drejtën që të bëjmë analiza për rrethana nga më të ndryshme, por fakti që ju sot e shtruat këtë çështje në media, besoj se merr shumë vlerë. Në fakt të gjithë konsumatorët janë të drejtuar në mënyrë të çorientuar dhe pa pasur siguri në lidhje me të gjithë disinfektantët që po blejnë. Madje nëse do të referohemi rrjeteve sociale, në ditët e para ku u shpallën masat e qeverisë, realizuan ndalimi dhe lëvizjes dhe domosdoshmëria, ku dolën politikat në lidhje me larjen e duarve, përdorimin e disinfektantëve, të gjithë përshruan në të gjitha marketet, farmacitë dhe kudo për çështje të blerjes së disinfektantëve, pa pasur asnjë informacion të saktë në lidhje me përmbajtjen e alkoolit që kishte dhe me efekte të tjera pozitive ose negative. Kështu që në këto momente besoj që do të jetë një çështje shumë e mirë për të vazhduar dhe për të ndjekur nga ana juaj, jo vetëm për këto 4 mostra, por edhe për mostra të tjera të cilat sikur ju përmendët nuk arritët dot që të bënin analizat e plota. Ne nuk arritëm sepse rrithem nuk na i mori përsi për laboratori sepse ishte faji jonë, jo e atyre, i kemi dërguar në sasi të vogla gjë që duheshin më të mëdha. Dhe në fakt gjatë komunikimit të tyre ditëve me Institutin e Shëndetit Publik, Institutin Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor, më kanë tërhequr një vërejtje që duhet të bëheshin analizat vetëm në laboratorin e ISHP-s. Pra e them me kokën lartë sepse në fakt unë nuk i dërgova për të bërë përmbajtjen tjera për lëndët kimike tjera, por vetëm për përqindjen e alkoolit, që është laboratori akredituar zyrtarisht dhe nuk i quam në një kantin pirësh që prodhon pije alkolike dhe është apo jo e besueshme. Pra dhe ne jo pa qëllim i publikuam edhe me emrin e laboratorit me vulën e tyre që mos kemi kontestime, kemi ruajtur padyshim edhe kupona tatimor për gjitha produktet që kemi blerë. Dhe një shqetësim tjetër, zonat e liti është edhe çështja e etiketimit. Më lejo pa kaluar tek etiketimi, ju e dini shumë mirë që ne kemi bashkëveprimin dhe bashkëpunimin në dhënien e informacionit për konsumatorët shumë pozitiv. Do të them edhe diçka që sipas legjislacionit në fuqi në fakt është inspektorati shtetëror, shëndetësor dhe në fakt inspektorati i shëndetit publik ai që duhet bëjë analizat dhe provat biologjike për sa i përket efektivitetit, gjithmonë sipas kuadrit ligjor në fuqi dhe analizat fiziko-kimike. Megjithatë, besoj që këtë që Instituti i Shëndetit Publik nuk e bëri në këto momente për shkak se është përqendruar në komponente dhe detyra të tjera, e keni realizuar ju. Kështu që kjo mbetet për të vlerësuar pavarësisht pretendimeve të këtij institucioni shtetëror. Për sa i përket etiketimit, në fakt, një nga ankesat e tjera dhe ka një numër shumë i madh ankesash është që për këto produkte nuk ka asnjë lloj etiketimi ose në pjesën më të madhe të tyre po themi, nuk kanë etiketim shqip. Nuk kanë etiketimin në gjuhën shqipe. Përveç kësaj, ne nuk kemi as informacion mbi mënyrën e paketimit, ruajtjes dhe klasifikimit të këtyre disinfektantëve, që është një tjetër detyrë e Inspektoratit Përgjegjës për Shëndetësinë që i takon Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor. Dhe realisht kemi pasur ankesa për këtë çështje, që nuk kemi etiketim në gjuhën shqipe. Por të mos parë nëse do të shikojmë kuadrin ligjor në fuqi, lejohet që të hyjë nga të gjitha vendet, qoftë nga vendet e Ballkanit Perëndimor, në rastin ku këto vende prodhojnë këta disinfektant, nga vendet e BE-s, që paktën po e marrin si të sigurt që burimi këtu ose le të themi siguria e tyre është më e madhe, meqense ka disa standarde që janë më lartë se Shqipëria, dhe nga ashtu po ashtu dhe nga vende të tjera, sikurse mund të jenë jashtë BE-s, sikurse mund të jetë Japonia, Kina e të tjera. Dhe le të themi përdorimi këtyre gjuhëve e bën shumë të vështirë njohjen dhe ditja se çfarë ka në përbërje këto disinfektant. Kështu që sërish kjo është një detyrë e institucioneve shtetërore që të mundet që ta monitorojnë këtë çështje dhe ta ndjekin hap pas hapi. Ersita, të kërkoj ndjes vetëm duke qenë se telefoni, pra numri që vendoset në ekran her pas here i emisionit dhe qendrës alert, bie pa pushim, do t'ju lutesha gjithëve që të dërgojnë SMS apo WhatsApp, Viber apo rrjetet tona sociale, por mos trasin sepse duke qenë se jemi live nuk mund të komunikojmë, padyshim. Ndjes. Jo, nuk ka problem. Këtë do të thoja, dhe një element tjetër në fakt që pasi mora ftesën nga ju fillova të shfletoj pak dhe kuadrin ligjor në fuqi, është edhe çështja që Inspektorati Shtetëror Shëndetësor në fakt duhet monitorojë edhe
njësër produktesh të kësaj kategorie të cilat mund të jenë edhe u ka kaluar dhe data e skadencës. Këto në fakt nuk e ka përmendur asnjë institucion, besoj, po ashtu dhe ju mund ta pohoni që është qoftë edhe nga aspekti i medjave, çështja nëse ka apo jo produkte të tilla të cilat janë jashtë datës së skadencës. Në fakt me produktet në fjalë nuk kemi marrë me datën e skadencës edhe për arsye se këto kanë, për shkak të natyrës kanë një gjatësi, nuk është se jetojnë 1 apo 2 apo 3 muaj, dhe veç kësa janë gjitha produkte të reja të sapo ardhura, sepse ne kishim një boshlek në treg, në fakt, dhe ndoshta kjo është edhe mundësia që tregtarët po abuzojnë me to. Kjo është në fakt, është e vërtet kjo që ju pohoni, por duhet themi edhe diçka tjetër që duke menduar, nuk po mendojmë që tregtarët po abuzojnë, po mendojmë që tregtarët janë duke boshatisur të gjitha magazinat për këtë lloj produkti, njësoj sikurse janë të gjitha produktet e tjera. Duke qenë se ligji parashikon detyrimin për një datë skadence dhe parashikon detyrimin që nëse këta janë jashtë datës skadencës, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor së bashku me operatorën ekonomik duhet bëjnë asgjësimin e tij, meqense janë dhe në kontakt të drejtë për drejtë me lëkurën, mund të themi që shpeshherë pa shoqëruar dhe me faktin që nuk kemi etiketim në gjuhën shqipe, që do të thotë që nuk e dim tamam çfarë janë përbërësit dhe nëse kemi probleme me alergjit, dikujt mund t'i shkaktojnë alergjit, po përmend tu veçanërisht konsumatorët vulnerabël, të miturit edhe të moshuarit, atëherë situata besoj se rëndohet më shumë. Dhe ky lloj produkti nevojë që na bëj efektin përkatës, që është disinfektimi dhe të na ndihmojnë në mosdalimin e virusit, duke pretenduar që po flasim saktë, atëherë na bën efektin e kundërt duke na shkaktuar dëm në shëndet dhe duke na dërguar drejt spitaleve, të cilat sot nuk duhet i frekuentojmë. Dhe unë jo pa qëllim e veçova produktin që kishte dalë me përqindjen e lartë të alkoolit, pra brenda normave dhe madje më të lartë se sa norma ka ku fillon pra ai ku është kufiri për të pasur efekt, për të theksuar që edhe produktet shqiptare nuk duhet i nënvlerësojmë. Përveç faktit për ta falendëruar sepse në fundit blejmë një produkt që na shërben. Unë nuk e di nëse ke gjë tjetër për shtuar? Jo, duhet të thuaj vetëm këtë element që realisht edhe produktet shqiptare mund të jenë shumë të mira dhe ne jemi pro produkteve shqiptare dhe ka një numër shumë të madh tregtarësh të cilët janë duke zbatuar legjislacionin në fuqi. Por aq kohë sa këto produkte arrin që të plotësojnë kërkesat e konsumatorëve dhe të jenë brenda standardeve, në këto situata që jemi ndihmojmë dhe ekonominë tonë dhe tregtarët bëndas, kështu që mund të konsumohen më të sigurt. Por sido që të jetë, e theksoj që fokusi kryesor për këtë produkte ishte fillimisht ndryshimi dhe rritja e çmimit në mënyrë abuzive dhe pastaj çështja që sot keni kapur, që është pikërisht nëse vërtet kanë përqindjen e alkoolit që kërkohet për të bërë disinfektimin e duarve dhe normalisht edhe të sipërfaqeve të tjera. Zonja Teliti, unë ju falenderoj që u bët pjesë alertsonte në këtë temë. Faleminderit juve dhe sukseset më të ardhshme. Faleminderit, ishim në linjë direkte në Skype me drejtoreshën ekzekutive të qendrës konsumatorë shqiptar. Ndërkohë ne do të vazhdojmë, pas pak do të kemi një lidhje, por në raport me dezinfektuesit kemi disa dyshime dhe informacione që nuk është se i shërbejnë shumë shëndetit publik në Shqipëri, pra shëndetit tonë. Masivisht, javët e fundit kemi parë që dezinfektohen markete, furabuke, restorante, në falni restorante jo sepse ato kanë qenë të mbyllura, por njësi tregtare të tjera, por që askush nuk e di me saktësi se me çfarë dezinfektuesish kryhen pra këto. Deri dje kemi pasur kompani dezinfektimi, ato që quhen kompani DDD, 3D ose dezinfektim, dezinsektim dhe deratizim, që vetëm lëshonin, pra shisnin certifikata. Atë certifikatën që mund ta kontrollonte nëse e kanë apo jo inspektori i inspektoratit shtetëror shëndetësor apo ai i autoritetit kombëtar të ushqimit. Deri dje shisnin, sot madje gjatë një bisede më tha dikush që janë bërë si ata që përkasin rrushin me pesticide dhe sot ata një pjesë e tyre, sigurisht jo të gjithë, spërkasin me produkte që nuk dihet nëse kanë leje importi, nuk dihet ku janë të prodhuara, nuk dihet nëse janë në listën e miratuar nga Ministria e Shëndetësisë, edhe pse është një listë për cilën do të diskutojmë pak më mrapa, sepse ka diçka që nuk shkon në raport me ligjin për biocidet. Gjithsesi, ne kemi marrë një informacion për një produkt i cili quhet Incidin Pro. Unë sigurisht kam edhe informacione tjera që do të ndjek një javë tjera edhe për kompani tjera, por që nuk mundem të sigurojmë për këtë javë. Ju po e shikoni etiketën e këtij produkti
Dhe unë në fakt kam mbuluar, e shikoni me ngjyrën gri, emrin e brandit, kompanisë prodhuese, sepse është ndër më prestigjioze në Evropë. Edhe produkti në fjalë është ndër më të mirët në Evropë, është në 10 më të mirë. Por ka një problem në Shqipëri, sepse kompani që e sjellin këtë produkt, po tentojnë ta shesin jo se dezinfektues. Ky është dezinfektues vetëm për sipërfaqe, për ambientet hapura, për dezinfektimin e mirëfillt, por jo për të rënë në kontakt me lëkurën, me syt, me rrugët e frymarrjes. Madje, burimet të alert na kanë konfirmuar që ky produkt i është ofruar edhe Bashkisë Tiranë për tunelet e dezinfektimit që janë krijuar në kryeqytet, në hyrjet e tregjeve apo disa institucioneve siç janë drejtoria e policisë të Tiranës, në mos gaboj e përgjithshme, pra ku ka dezinfektim dhe ju po shikoni në këtë pamje. Por Bashkia Tiranë e ka refuzuar sepse sipas saj nuk plotësonte parametrat, pra burimet tona të sigurta sigurisht, nuk plotësonte parametrat për të qenë në kontakt me sytë e njeriut, me lëkurën apo me rrugët e frymarrjes. Dhe pikërisht në etiket janë, siç mund ta shikoni, janë edhe kodet për incidinen. Është H314, e cili po të përkthehet në shqip, aty është në gjuhën gjermane, dhe produkti që ndodhet në Shqipëri është po në gjermanisht, nuk është me etiket përkthyer, shkakton djegje të mëdha të lëkurës dhe dëmtim të syrit. H302 është i dëmshëm nëse gëlltitet, H400 shumë toksik për organizmat ujor. Dhe më poshtë shkruhet po në gjermanisht, ky preparat është i dëmshëm për dezinfektimin, ky preparat është i përshtatshëm për dezinfektimin e sipërfaqeve. Është i dëmshëm për njerëz pasi shkakton plagë dhe dëmtim të syve. Të dëmton kur e merr nga goja, kur bie në lëkurë, duhet shplar me njëherë me ujë për rreth 15 minuta. Duhet të përdoret në ambient me ajrosje, nuk ka nevojë për maskë, pra kur bëhet për sipërfaqe, për dezinfektim sipërfaqesh, nuk rekomandohet të njerëzit vetëm mbi sipërfaqe të sheshta. Pra flitet pikërisht për produktin Incidin Pro, i cili i është ofruar jo vetëm Bashkisë Tiranë, e rithem, është refuzuar, dhe kompanive private të cilët mund të krijojnë tunele dezinfektimi për stafet e tyre, për shembull një fason, nëse ka 200 apo 500 punësuar që do të rifillojë punën me aktivitet plot, mund të ketë. Madje kemi edhe çmimin e këtij, pra në të dhënat që ju dërgojnë kompanive, thuhet është i certifikuar CE për COVID-19. Solucioni pra kushton 220 euro 6 litra dhe shërben për 4000 litra ujë. Pra do thotë që po tentojnë ta shesin për ta përdorur mbi njerëz. Sigurisht, unë personalisht, në emër dhe qendrës Alert, do t'i dërgojmë shkresë zyrtare dhe të emisionit Alert edhe prokurisë Tiranës, që prokurisë përgjithshme madje, sepse kjo mund të mos jetë vetëm Tiranë, por edhe në rreth e tjera që të nisi një hetim për këtë çështje. Sigurisht, Institutit të Shëndetit Publik, Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor dhe Ministrisë së Shëndetësisë, jo vetëm për këtë produkt, por për të hetuar të gjitha kompanitë se me çfarë produktesh ato operojnë sot, nëse janë në listë të miratuar, nëse kanë leje importi, nëse plotësojnë kushtet edhe për dezinfektime normale që ne i shohim në markete apo furra buke e tjerë, duke ditur që ato bien në kontakt me ushqimin, më e pakta. Ka dhe një problem tjetër ligjor në fakt, e tham edhe në insert që e gjithë Ministria e Shëndetësisë dhe institucionet e varësisë janë fokusuar te akti normativ në raport me mbrojtjen e jetës njerëzve, për shkak të situatës. Por është harruar kjo pjesë e cila mund na dëmtojë më shumë, mund shkaktojë më shumë të dëmtuar dhe viktima, të cilët mund të jenë të shtrirë në kohë nga efektet e mëparshme, pikërisht për shkak të këtyre produkteve. Ndërkohë kemi një çështje tjetër e cila ka lidhje me ligjin në fakt. Unë kam shumë dokumenta, ndoshta edhe komunikimet me Ministrinë e Drejtësisë do t'i lexoj pak më vonë, por kemi një problem tjetër ligjor, që e lidhim po me dezinfektantet. Dhe bëhet fjalë për ligjin 95 të vitit 2015 për shërbimet dhe produktet biocide në shëndetin publik. Pra pikërisht për këto që po flasim ne. Ky ligj është i miratuar në vitin 2015, në atë kohë ka qenë kryetari i kuvendit zoti Ilir Meta, pra është i miratuar. Ky ligj në nenin 24, aktet nënligjore, thotë që nga kohët Këshilli i Ministrave që brenda 9 muajve nga hyrja në fuqi e këtij produkti të nxjerrë aktet nënligjore për këtë nen, pikë etj. Dhe jemi sot 5 vjet mbrapa gati, kur ky ligj pra nuk ka akte nënligjore. Dhe përpasoj, në Shqipëri funksionon, pra është ende në fuqi,
një urdhër i Ministrit të Shëndetësisë të asaj kohe, Ilir Beqa, për lëndet, për biocidet, pra lëndet për cilat po flasim ne, i cili ka miratuar pra kushtet dhe kriteret, por bashkangjitur, më falni, është edhe një listë pra për gjitha lëndët. Dhe në nenin, më falni, në pikën 3, C, thot për produktet, pra duhet kenë certifikat në regjistrimit në një prej vendeve të Bashkimit Evropian ose Zvicër, Angli, Kanada, Australi, ESHBA, e përkthyer dhe në autorizuar etj. Ndërkohë ligji i përmend këto vende me patjetër, pikërisht në nenin 8, Neni 8.4 thot, autorizim për vendosin në treg të produkteve biocide lëshohet për produkte biocide të prodhuara në vend, produkte biocide të autorizuara në njërë nga vendet e Bashkimit Evropian, Zvicër, SBA, Kanada, Japoni, Turqi, Izrael dhe Austri, për produktet biocide të prodhuara dhe të autorizuara në vendet e Ballkanit. Pra, urdhri në këtë ligji, në këtë rast, është më i 2015-ës, është më i dobët se sa urdhri i 2014-ës. Ndërkohë që ky urdhër nuk duhet të ekzistonte sepse ligji i 2015-ës duhet ishte plotësuar brenda 9 muajsh nga momenti i botimit fletore zyrtare me aktën nënligjore. Dhe pikërisht për të diskutuar për këtë çështje, unë kam në Skype sonte zotin Jordan Daci, është avokat, jurist i njohur dhe aktiv qoftë në media, qoftë në opinionet e tij për çështje të ndryshme. Nuk e di nëse e kam zotin Daci? Mirëmbrëma. Zoti Daci, mirëmbrëma, ju lam pak të prisnit, por ndoshta edhe ka vletur, sepse më duhet t'i bëja këto sqarime. Jo, shumë mirë që i bëhet sqarimet, sepse normalisht emisioni juaj përgjithësi ngre çështje me shumë interes për gjithë shqiptarët, jo vetëm konsumatorët në tërësi, por për çdo person që banon këtë hapësirë. Ju falenderoj që çështja që keni zgjedhur, konkretisht produktet që ju keni zgjedhur, në fakt janë produkte sa të dobishme aq edhe të rrezikshme dhe ku jemi sinqertë, Shqipëria ka patur gjithmonë probleme, të paktën me atë çfarë ne konstatojmë apo hasim çdo ditë, dhe në një farë mënyrë nuk i kemi kushtuar rëndësi edhe pse ka një ndikim të jashtëzakonshëm në shëndetin e njerëzve. Qartë. Atëherë, ju besoj e ndoqët edhe çfarë prezantova, ndoshta e keni ndjekur emisionin që nga fillimi. Një rezume pak a shumë përgjithshëm. Se ne shohim ligjin e 2015-ës, normalisht është bërë pas momentit kur është bërë reformën e inspektimit në Republikën e Shqipërisë. Fatkeqësisht, në momentin kur u ndryshua qeverisja, reforma e inspektimit pothuajse u braktis dhe po të shohësh kjo frym duket edhe te ky projekt edhe te ky ligj i cili në dispozitat për sa i përket kundravajtjeve etj nuk e referon fare ligjin për inspektimin në Republikën e Shqipërisë, i cili vendos standardet evropiane në Shqipëri për sa i përket inspektimit. Pra nga një inspektim që ishte tamam si në kohën e Xhaxhit, ne vendosëm standardet evropiane dhe tashmë me këto ndërhyrjet krejtësisht ndoshta i kanë bërë edhe për shkak pa dijenisë stafët për shkak të ndryshimeve masive që ndodhin, por e konstatova këtë gjë në momentin kur po konsultohesha me ligjin në funksion të kësaj që ne themi. Një ndër problemet endemike që ka Shqipëria është që dalin ligjet e reja, por zbatohen aktet nënligjore të vjetra, sepse nuk dalin aktet nënligjore në kohë. Madje ka raste kur këto akte nënligjore prodhojnë efekte financiare të frikshme, të dëmshme për tatim paguesit, për shembull si ishte problemi i rimbursimit për shembull për sa i përket fermerëve, i TVSH-s, produkteve të qumshit etj. Ndërkohë që thuaj që duhet të kenë NIP fermerët nuk u pajisen me NIP për gati një vit. Pra imagjino se çfarë zhurrëdhje solli. Tani, çështja e vazhdimit të zbatimit të akteve normative të vjetra. Akti normativ është si një deg në raport me trungun që është ligji. Në momentin kur bie trungu, dega bie se s'ka ngarrim. Është parimi numër 1. Pra në momentin kur shfuqizohet ligji mbas cilit ka dalë, akti normativ shfuqizohet në mënyrë të nënkuptuar. Minimalisht shfuqizohet për pjesën që bie ndesh me risinë që sjell ligji i ri. Sepse nëse do ishte një lloj ligji i ri me të vjetrin, atëherë pse do e bëjmë trin. Por në momentin kur kemi një ligj të ri, detyrimisht akti normativ, nënligjor, nuk i përgjigjet më kërkesave të ligjit të ri. Dhe në mungesë të produktivitetit ose mundësisë për të hartuar në kohë për arsye të papranueshme për mendimin tim, qeveria jonë dhe vendi jonë më saktë për disa dekadash zbatojnë aktet nënligjore të vjetra. Lidhur me atë momentin e parë që hapet emision me shumë interes.
Është vërtet që aktet normative që kanë nxjerrë qeveria rregullojnë çështjen për sa i përket disa veprime kryesore në këto kushte të fatkeqësisë natyrore. Por kurse aktet normative nuk shfuqizojnë ligjet ekzistuese. As nuk i vënë ata në jashtë thjesht miratojnë akte të tjera plotësojnë nevojat që nuk i adresonin ligjet ekzistuese. Çka do të thotë? Nuk ka se si ne të kufizohemi tek aktet normative dhe të harrojmë ligjet. Pra është shumë e rëndësishme që ligjet ashtu siç ishin duhet vazhdojnë të zbatohen çdo ditë, sepse aktet normative aktuale të nxjerra nga qeveria nga marsi deri tani, kurse nuk prekin vlefshmërinë dhe as zbatimin e ligjeve ekzistuese. Përkundrazi, ligjet janë të plota dhe zgjidhin çështjet në mënyrë të detajuar dhe plot. Aktet normative janë gjithmonë akte urgjente dhe prekin vetëm një apo disa aspekte. Pra nuk munden kurse edhe nëse ne do ta pranonim si variant, nuk mund të plotësojnë nevojën për rregullim ligjor. Zoti Daci, t'ju kërkoj një ndërprerje të shkurtër publicitare, ju lutem mos u shkëpusni, rikthehemi pas pak minutash. Dakor. Faleminderit. Jemi kthyer sërish në alert pas ndërprerjes publicitare për të vazhduar me zotin Daci, avokatin e njohur në këtë bisedë në lidhje me problematikën pra e ligjit për biocidet dhe çështjen e urdhrit që është i një viti më përpara të ministrit të shëndetësisë. Zoti Daci u ndërpreva, po e kishim orar të detyruar në fakt. Po, s'është problem. Doja të thoja këtë, domethënë që zbrastia juridike nuk mund mbulohet asnjëherë me aktet normative. Aktet normative mbulojnë vetëm zbrastira urgjente dhe kurse nuk përjashtojnë apo shmangin zbatimin e ligjeve ekzistuese. Por edhe është e domosdoshme që ministria dhe gjithë strukturat e tjera krahas akte normative që merren vetëm me një aspekt që ka të bëjë thjesht për mbrojtjen nga infeksioni, të kujdeset edhe për këtë pjesë e cila është po aq e dëmshme, madje është një vrasës edhe më masiv dhe më i heshtur se sa vetë virusi. Sepse tek e fundit virusit kap kolli apo etj kap temperatura, ndërsa ky lloj vrasësi është thjesht vrasës i qetë kur mund ta marrësh vesh është krejtësisht vonë. Po nuk është vetëm kjo, mendoj se ka shumë rëndësi që të rritet numri i inspektimeve për sa i përket dezinfektantëve të famshme që qarkullojnë në treg. Mjafton që një pjesë e tyre, po të marrësh herë nuk ndjen asnjë lloj aroma alkooli, edhe pse thuhet që kanë alkool. Për të mos thënë që nuk e dim nëse e kanë përqindjen e alkoolit të duhur mbi 70% apo jo. 4 mostra që analizuam, një doli e saktë. Vetëm një doli e saktë. Pas ka qenë ndërgjetshëm ai që e ka prodhuar, nëse kanë qenë nga prodhues të ndryshëm. Gjithsesi un kam disa për vete dhe realisht disa thjesht nuk kanë asnjë lloj arome alkooli. Gjykoj që kjo ka shumë rëndësi. Pse? Nga njëra anë u jep njerëzve një mjet fals, i cili ata mund t'i kushtojnë më pak rëndësi me idenë se hajtë se përdorim dezinfektantin, dhe ndërkohë ai kthehet pastaj në një shkak për të qenë akoma më jo vetëm mbrojtës, por edhe rrezikues drejt për drejt për shkak të pasojës së sjellë. Problemi tjetër është se mendoj që inspektimi duhet të shtrihet edhe në bujqësi. Domethënë fakti që ne jemi në karantinë, bujqësia nuk është në karantinë dhe ushqimi që ham ne nuk është në karantinë. Jo, ndoshta nuk është momenti të shkojmë tek ajo pjesë, të merremi me dezinfektimet masive në ambiente të mbyllura si markete e këto. Në momentin kur ti përdor, siç janë përdorur tunelet apo portat dezinfektuese që kishin quajtur në Kosovë etj. Normalisht gjëja numër 1 është që duhet të jenë produkte që jo vetëm mund të prekin shëndetin, trupin e njeriut, por duhet të jenë edhe të shëndetshme edhe për lëkurën. Mund mos shkaktojnë fare helmin, po mund shkaktojnë irritim lëkurë. Dua ta bëj një sqarim në fakt, sepse nga Bashkia Tiranë unë kam komunikuar, patjetër, ka një sektor të veçantë në lidhje për dezinfektimet dhe më kanë komunikuar që e para e kanë refuzuar produktin për cilin fola më parë, sepse nuk lejohej të binte mbi trupin e njerëzve, pra në lëkurën e syve tjera, siç e thash, dhe një ndër, pra ata kanë disa të cilët janë të gatshëm kush do të verifikojnë në raport me sigurinë, kanë disa preparate dhe uji në depozitat e tyre që mund të jetë 2000 litra, 1000 litra, nuk e di se sa, është i distiluar 2 herë me idenë që preparatet ketë më efektshmëri pra. Kështu që kjo është e sigurt, por nuk dihet se çfarë ndodh me kompanitë private. Nuk e vend dyshim që kujdesi duhet dhe është bërë, s'diskutohet, por unë mendoj se duhet kemi
kujdes të shtuar në kohën kur kemi një përdorim masiv. Më përpara këto ishin gjëra që shumë pak njerëz dhe në shumë pak momente përdoreshin. Tashmë po përdoren masivisht. Dhe kjo e bën akoma më të madh rrezikun dhe këtu ka nevojë si për kontroll në importet që ne realizojmë, por edhe në mënyrën e administrimit, sepse mund kemi edhe përdorim në përqendrime jo të duara dhe një farë mënyrë janë krejtësisht jo efektiv. Pra, janë disa hallka të cilat sigurisht bashkia ka peshën kryesore, por nuk mjafton vetëm bashkia. Duhen dhe inspektoratet kryesore, inspektoratit që mbulojnë këto fusha, duhet të jenë aktiv dhe gjykoj që edhe në për qendrat shëndetësore etj, inspektorati shëndetësor sot duhet të jetë shumë aktiv në kuadër të BTS me virusin, për arsye se o ka sot nevojë për rregulla strikte të administrimit spitalor dhe rregulla, ose ka në një situatë tjetër. Gjithsesi, gjykoj që klima e përgjithshme që ekziston tashmë ka nevojë për një vëmendje të shtuar në çdo lloj fushe, kështu që për më tepër që kjo fusha për cilën ne po flasim, në përgjithësi në Shqipëri ka patur probleme, qoftë me cilësinë, ne kemi patur raste kur pesticidet që përdoren bujqësi kanë qenë jo efektive, etj. Më thonë, unë jam vetë përdorus her pas here, në një moment ka qenë komplet inefektiv në spërkatin që është përdorur për disa pemë, për shembull. Kështu që kjo ka shumë rëndësi. Çështja është e mos, edhe mos zbatimit, por edhe ky handikapi, ne kemi urdhën e 2014-s, ligji është e 2015. Dhe si është e mundur që në një shtet të rri ligji pa aktën nënligjore? Jo vetëm ky ligj, por me 10 ligje të tjera kanë këtë lloj problemi sepse nuk nxjerrin aktet nënligjore. Kjo është një përgjegjësi drejt për drejt e ministrive të linjës dhe e qeverisë. Normalisht gjykoj që jo vetëm duhet rriten kapacitetet për të miratuar aktet në kohë, sikurse vetë ato ja vendosin vetes, pra kuvendi vendos afatin, në fakt e vendos qeveria vetë afatin, se qeveria ja propozon kuvendit afatin, kuvendi thjesht e miraton. Pra, e para duhet rriten kapacitetet që ne të kemi aktet nënligjore në të njëjtën kohë dhe me të njëjtën filozofi si ligjet. Së dyti, është shumë e rëndësishme këto momente që po flasim, për shkak të inflacionit të madh të cilësisë në fushën e hartimit të akteve normative, akteve nënligjore dhe akteve ligjore, duhet një vëmendje e shtuar nga ana e qeverisë që të rritet cilësia e akteve dhe cilësia e akteve rritet në disa mënyra. Ne nuk i këtu ka një konceptim të gabuar teknik. Ligjin me të vërtetë e hartojnë juristët, por ligji duhet kalojë në mendime edhe teknike, do të thotë, ligjit jep formë juristi, por rregullat të karakterit teknik në fushat përkatëse duhet se zbën specialistët, pra duhet kemi që çdo tekst ligjor, përpara se sa të marrë miratimin në parim në qeveri, duhet të shpërndahet tek specialistët e fushave të cilët mund bëjnë ndërhyrje me qëllim që ne t'i kemi ligjet në kuptim që t'jenë edhe funksional. Ose një qasje tjetër pak më e lehtë do ishte marrja e ligjeve nga vendet e zhvilluara, dhe këtu i referohem standardeve gjermane, që janë standarde për të patur zili në të gjithë BE-n, pra janë më të larta se me standardet e BE-s. Mund marrim standardet italiane, zvicerane etj. Pra, ne nuk kemi pse e shpikim rrotën, ne nuk po ecim në një fushë pa shkelur. Ne po ecim në një proces ku ne jemi disa vite mbrapa këtyre vendeve, të cilët jo vetëm që e kanë legislacionin e plotësuar, por kanë hasur edhe problemet gjatë rrugës dhe ne mund të kemi një mundësi të ardhë që të shfrytëzojmë pikërisht atë përvojën e tyre për të shmangur problemet që ata kanë hasur. Zoti Daci, unë jam në limitet e kohës veç. Sepse kam edhe lidhje tjetër mbrapa. Këtu jam, edhe unë nuk ka ndonjë argument më shumë për këtë çështje, por gjykoj që nuk mund vazhdohet me akte të cilave u është prerë trungu dhe ata vazhdojnë që ndrojnë fuqi. Kjo s'ka pikë logjike edhe nga pikpamja e vetë arsyes që ne përdorim kur ne miratojmë aktet nënligjore. Unë ju falenderoj shumë avokat që ishit sonte në Alert, edhe ju ndryshe nga hera tjetër nga shtëpia sonte, jo në studio. Faleminderit, gjithë mira. Ju falenderoj shumë. Shikues të nderuar, ishim në studio në lidhje Skype me zotin Jordan Daci, është avokat dhe jurist i njohur, ndërkohë telefoni vazhdon të bjerë pa pushim, të t'ju lutesha që të dërgonit tekste dhe jo telefonata, sepse është e pamundur të përgjigjemi. Ndërkohë, sa po të kemi një lidhje tjetër në Skype, sepse e thash që kemi një temë tjetër për diskutuar sot, unë doja të
t'ju prezentoja vetëm 2 komunikime që kam pasur me Ministrinë e Shëndetësisë këto ditë për këtë temë dhe më vjen keq vërtet që nuk është bërë pjesa alert sonte një specialist për të folur për këto problematika, për këto abuzimet mundshme, për këto mashtrimet konsumatorit, rrezikun që na kanoset, sepse kur është çështja për të dalë që të thonë lani duart, mani distancimin social apo fizik, dalin gjithë. Kur është çështja për të dhënë llogari se përse qarkullojnë këto produkte në tregun tonë, përse jemi kaq të rrezikuar nga kompani fantazm apo dezinfektant të panjohur në tregun tonë, jo dezinfektant të duarve në këtë rast, po ata që dezinfektojnë markete, ambiente të ndryshme, askush nuk del. Unë i kam kërkuar, janë 2 emailë të ndryshme që i kam kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë, edhe informacione, edhe në raport me çfarë folëm pra me avokatin për mosplotësimin e ligjit vitit 2015 me aktën në ligjore. Unë nuk e di nëse e kam gati lidhjen nga Korça, siç e anonshova në fillim të këtij programi, pra kemi 3 persona. Mirëmbroma, përshëndetje. Nuk e di nëse dëgjohem. Unë kam në lidhje Skype sonte, zotin Mhill Steaj, unë nuk e di, tani nuk e bëj lidhjen cili është emri me figurën, zotin Sokol Gura dhe Ardit Alçani. Jam i sakt? Si që thash në fillim të emisionit, janë një grup shqiptarësh, 35 veta të vendosura në hotel Kristal në Korçë të karantinuar me vendim të qeverisë shqiptare, kryeministri që kushdo që vjen nga Shqipëria, nga jashtë Shqipërisë, do të karantinohet 2 javë. Por për shkak se këta persona mbeten rreth 5 ditë në kapshticë mes të ftohtit, shiut, temperaturave të ndryshme, ndoshta edhe të pa ushqyer, pa larë etj. Dhe në pamundësi financiare për të paguar vetë karantinimin e tyre, pra atëherë Këshilli Kombëtar i Diasporës Shqiptare, Këshilli Koordinues i Diasporës Shqiptare, vendosi që të marrë përsipër kostot e pagesës së karantinës për 35 personat që janë, sot 3 prej tyre janë në lidhje Skype, dhe në fakt i kishim harruar, kështu që doja të rikthejmë në vëmendje se çfarë po ndodh me ta. Atëherë unë nuk po ju drejtohem secilit me emër, por përgjigjen mund ta japi secili prej jush. Si ishin ato ditët e para në Korçë dhe në Kapshticë dhe çfarë po ndodh sot me ju në Korçë? Si kaluat ato ditë? Çfarë ndodhi në Kapshticë? Kapshticë në parë, unë jam që ditën e premte, data 3, ora 16:00 jam i përpunë në vonë nga ditë e premte deri ditën e martën e dyre. Ky është gjendja shumë e vështirë. Do kohë jetën të shqiptarë për të pandemia është narkoze. Ka një problem në fakt. Ishin shumë të tjera. Po, ka i problem me lidhjen Skype, ka shkputje në fakt, nuk e di për çfarë arsye, por që nuk e di, mund të përgjigjet dikush nga të tjerët edhe me situatën nga momenti kur u niset nga karantina, pra nga aty për në karantinë. Çfarë masash mori shëndetësia për ju dhe policia? Ju bën ndonjë matje temperature, analizë e tjera? Po, kanë çdo gjë ka qenë në kontrollin, kemi qenë në kontrollin e mjekësisë, ta fisë të na kanë bërë testin, na kanë bërë temperaturën. Pastaj na kanë thënë do të dojmë tani statisht. Na kanë udhëzuar për planin që na shpjegojnë si do kanë 2000 për fakt mirë dhe në rritë politikus nga se nga Sërish nuk e di pse zëri vjen me shkputje ndoshta nga Korça, të dalin tek pjesa e situatës aty, në ç'kushte jeni? Ç'kushte ju janë ofruar, sepse në fakt aty ju ka dërguar policia, por që edhe Këshilli Koordinues i Diasporës dhe askush tjetër nuk e di si po trajtoheni aty. Jeni të mbyllur, nga informacionet që kam jeni të ruajtur me polici, me ushtri, keni edhe shërbim mjekësor? Po, në 24 ore shërbim që është çdo dhe prakesh, çdo gjë më të vogël. Gjëja tjetër që mund të them
unë vetëm që jam këtu që për padëm edhe bashkë me miqtë e mi me shokët që çdo gjë që kemi jemi perfekta, nuk është diçka që na ka shkuar atë krymë shqipësim. Momentalisht falenderoj Bazit Testanit, Të lutem nuk e dëgjova sepse nuk e di ka shkputje vërtet ose keni problem me linjën e internetit atje në raport me kushtet me ka ngecur. Dëgjoni. Unë kam shkputje, ndoshta regjia mos është një moment ta mbyllim duke qenë se jemi edhe afër fundit, në fakt mos është më mirë ta mbyllim një moment e ta rilidhim prapë ndoshta, po në moment nuk e di. Atëherë e vazhdojmë bisedën aty ku e lanë të çështja e kushteve në hotel. Dëgjohet? Kushtet në hotel mira. Nuk kemi asnjë problem nga kushtet. Kemi shërbimin luksor, kemi ushqimin e kemi në rregull, pastrimin e kemi çdo gjë në rregull. Me pronarin e lokalit kemi asnjë problemi, përshëndesim në fuqatën e diasporës, edhe veçanti përshëndesim Lazim Destanin, i cili ka investuar për ta persona që jetojmë për momentin në hotel të Kuqës. Përshëndesim edhe drejtorin e policisë poshtë, edhe do një falënderim. Falënderimi është gjëja më e thjeshtë e mos që mund të bëjnë, përderisa nuk na ka përgjigjë asnjë njeri tjetër. Si janë shqiptarët, ju nga e dini kush e ka paguar karantinimin tuaj, sepse unë e di që e ka paguar Këshilli Koordinues i Diasporës. Prandaj po flasim pra. Baka shumë dana që kemi nga pronari i lokalit, i hotelit, edhe kjo ka bëni jashtëzakonisht një sjellje shumë të shkëlqyeshme ndaj çdo personi këtu. Okej, keni komunikuar me familjet të ditë? I keni gjithë mirë në radhë parë? Familjen, sa e në familje së të komunikë. Një shtetë që s'na lejon familjes vetëm Shqipëri ndodhet. Për shkak të... Edhe të steteve të postë që shikun e jo. Për shkak të... Nuk ka blokim vetëm... Nuk kemi në sinkron me zërin, kështu që po e vazhdoj. Për shkak të emisionit sonte ju falenderoj, ju keni shkelur pak rregullat e distancimit fizik, por si jeni të vendosur në dhoma? Nga sa veta si janë kushtet? Dhe për ta mbyllur. Kushtet i kemi shumë mirë për dhoma, pastrimin e kemi çdo ditë. Trimin e nga sa njerëz në dhomë jeni? Fshira të mbarët. Aty kemi shumë mirë. Në dhoma jemi nga 2 veta. Dhomat i kemi mund të jenë rreth 20 metrë katror për dhomë. Edhe online. Unë ju falenderoj që ishit sonte në alert dhe na informuat se çfarë ndodh me ju atje. Isha me zotin Mill Steaj, Sokol Gura dhe Ardit Alçani, 3 nga 35 personat e karantinuar në hotelin në Korçë të financuar nga Këshilli Koordinues i Diasporës Shqiptare. Ju falenderoj dhe herë uroj të jeni mirë ju dhe familjet tuaja. Natë në mirë bashkë. Në veçanti falenderojmë Lazim Destanin, i cili ka investuar dhe ka shtuar jetë njerëzish në këtë moment edhe në ngjarje të kësaj situate si po kalon. Ju falenderoj edhe unë sepse nuk kam më kohë për ta vazhduar bisedën. Shikues të nderuar, jemi pra në fund të programit alert për ditën e sotme. U diskutuan 2 çështje dhe më rëndësishmja është ajo e mashtrimit masiv, e ritheksoj masiv me dezinfektuesit në Shqipëri dhe rrezikun potent për gjithë ne nga dezinfektimet masive nga kompani fantazm, shumica e tyre, jo të gjitha, nga preparate të cilat nuk dihet se nga vijnë apo për çfarë përdoren ose duhet përdoren. Ju falenderoj që na ndoqët, bashkë do të shihemi të mërkurën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.